Ne vom veni dhe ne i kena prit të gjana, ne i nga drejtu dhe i erë qënë të dërë i Shqipëris, që drejtësia vënuar që do përfundoj, deri tani mbi 13 vetë, pra klientat mi kanë vdek duke prit gjyqët. I thonë 6 vjetë, 7 vjetë, vetëm nga shkalla e parë në apel. Tani gjykatat, vërtet është e vështirë, po duhet dalin shtunë e djele, duhet bëjnë gjyqët. Jëtë shtunë gjyqët 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj e me rratë. Çfarë akuzohej klienti juaj? Ishte akuzohej për përndjekje, por rezultoi pastaj për shkaktim vendrasje. Vendrasje, po nuk ka procesi. Procesi në fillim. Ka filluar në vitin 2020, fjalë ngjarja ka ndodhur në 2020. Ndaj kujt tentoi të shkaktonte vendrasje? Ishte dashur aty ose bashkëtuesa, nuk e di tani shumë mirë, por ajo kishte bënë një kallëzim penal, e nisur, e nxitur nga të tjerët. Në mënyrë që i thonin martoh, martoh që ti merrin pasurinë. Se ky ishte pretendimi. Pasuria e tij, çfarë pasurish ka shtëpia në pasurishut. Por tani për tani ka një 3 vjet që jeton vetëm. Ishte profesor i arteve marciale, ishte një njeri i nderuar, i respektuar. Tash unë mendoj që diçka kishte, e din të datën që ishte data tani, por mund kishte ndonjë presion nga të tjerët dhe mendoj që prokuroria duhet nisë një hetim lidhur me këtë fakt. Të shohin tabulatet telefonike, të shohin se çfarë ka ndodhur në vërtet, çfarë presione ka pas për të martu, pra, e do të donin që ta martonin pa tjetër me bashkëtuesin. Dje. Edhe e lamë në takim që të takoheshim dhe gjyka. Vuante nga në një problem klient? Jo, nuk vuante fare, asë i gjënë s'kishtë. Ishte presar i arteve maciale, asë një gjëmë, ishte fuqishëm, a ishte 67 vjeqë, ishte më i fuqishëm. Po, unë këtë proces kam, asë një tjetër. Seansa parë do ishte maj një seans për para, por nuk kishë njëftu, pra, gjykata s'ishte njëftu avokatit, nërsa procesi data, ishte data një shkort që ishte gjyqi. Tani, përmenimin tim